Themi përsëri në bisedë me zotërin Sokol Lugjuraj, i cili është koordinator i qendrës bashkëpunimit ndërfetar në Elbasan. Zoti Sokol, unë ju falenderoj për gjithë informacionin që sollët për qendrën e bashkëpunimit ndërfetar të Elbasanit. Mendoj se do të ishte shembull për edhe rajone të tjera shqiptare, ndoshta ato bëhen në format të ndryshme. Edhe i uroj shqiptarëve që të kenë gjithmonë një bashkëpunim vllazëror ndërfetar dhe ashtu siç janë shqiptarët, të jenë bashkuar gjithmonë. Cili është karakteri i vizitës tuaj? Unë erdha këtu sepse në qendrën tonë i mirënjohuri dhe një nga kontribusit më të mëdhej të çështjes kombëtare, të paktën ne në Elbasan dhe qendra jone një, Xhodi Ugardi, na ftoi për të qenë pjesë e disa aktiviteteve që organizoheshin nga Liga Qytetare Shqiptaro-Amerikane, dy në New York, apo tre, e cila do e ditë në diel një tjetër, dhe në këtë kuadër, në pamundësi për të ardhë liderat fetar që ishin të angazhuar me muslimanët ishin në kohën e Ramazanit, Prifti Katolik ishte me angazhimet e veta dhe liderat e tjerë, atëherë ato përcaktuan që koordinatori të shkoj dhe të bëjë promovimin e qendrës në këto takime. Njëkohësisht, po nga bashkëpunëtorët cilët kanë qenë në korpusin e paqes në Shqipëri, më mundësuan pjesëmarrje në një simpozium në Departamentin e Shtetit për ngritjen e nivelit kulturor të organizatave si arsimore apo dhe shoqëri civile në parandalimin e radikalizmit dhe si thosh ekstremizmit dhunshëm, si në shkolla, si në institucione, apo në më gjërë. Dhe kjo ishte një eksperiencë shumë brillante, e cila vërtet më dha mundësinë të ndihem mirë dhe të promovoj dhe qendrën e bashkëpunimit ndërfetar. Me qënë se jemi këtu ke radikalizmi fetar, si që ndronë në praktikë problemi gjihadizmit i këtyre personave që shkojnë në vulletarët, ose kanë shkuar, a vazhdojnë me, ajo si është aktualisht? Janë disa shifra që nuk janë të mëdha, por janë shqetësuese për ne si komunitet, sepse ne shqiptarët historikisht quhemi si popull që vetëm jemi vetë mbrojtur. Ne nuk kemi sulmuar të tjerë asnjëherë. Dhe në këtë kuadër, Shqipëria ka një numër të përafërt rreth pak mbi 100 dhe disa janë nga Kosova apo disa tjerë nga Maqedonia, por nga ky numër që janë nga zona verilindore e Shqipërisë, nga pjesa në kufi me Elbasanin, Librazhdi apo Pogradeci, ka pas disa pikërisht sepse janë rekrutuar nëpër fatkeqësisht nëpër mediat sociale apo individ ndryshëm që keq përdorin fen, nga mos njohja e vërtetë e realitetit apo disa faktorë të tjerë, dhe që për hir të vërtetës na shqetëson dhe pikërisht ne në këtë drejtim do fokusohemi gjatë projektit të ardhshëm në shtator, ku mendojmë të shkojmë në zemër të familjeve dhe të individëve që janë prekur drejt për drejt nga angazhimi në luftë për të përdorur që atë që të gjithë ne e përdorim faljen sociale, pra faljen fetare dhe faljen sociale, sepse njerëzit gjithë gabojnë dhe gjithë ka nevojë të ndihmohen për të rimar karvanin me shoqërinë duke qenë pjesë e saj. Jo të praktikisin, sepse të jemi realist, të gjithë janë vëllezërit tanë apo motrat tona. Gjithë se cili nga ato janë pjesë e gjakut apo trupit tonë. Dhe detyrimisht, ne kemi detyrën jo t'i përjashtojmë, por si t'i integrojmë, rintegrojmë, pavarësisht gabimeve që bëjmë. A ndjek të shqetësim komuniteti musliman në Shqipëri dhe si e luftojnë këtë fenomen? Po, ato janë shumë të ndërgjeshëm dhe bëjnë një punë shumë të mirë në, si të thash, si në organizimin dhe përçimin e vlerave pozitive, por si të gjenë mënyrën e duhur për të shkuar deri në thelb të shqetësimit, për të gjetur ato që unë përsërita më përpara, gjuhën për të mundësuar që gjithë të ndriçohen nga idetë pozitive dhe jo keqë përdoren. Juve keni ardhur disa herë në komunitetin e shqiptarëve të Amerikës. Që do veqoje në një që të spikatur? Unë shikoj shumë dhe vlerësoj shumë traditën të cilën ato e përcjellin me shumë devocion, traditën kombëtare, lidhjet e tyre me kombin shqiptar,
kontributin e tyre me në gjithë faktorët, pra si faktor televiziv, besoj, si në ngritjen dhe mbështetjen e institucioneve fetare apo institucioneve tjera, siç përmendëm më përpara, në atë dhe apo më gjërë, e njoh shumë mirë bujarinë e tyre dhe i falenderoj që ato unë njoh shumë këtu dhe s'mund t'i përmend me emra, por gjithë ato që e din që kanë pas lidhje me mu, i falenderoj që janë pjesë e një komuniteti vërtet për t'u admiruar dhe për t'u vlerësuar për atë që ka bëjnë për njëri tjetrin, për atë që ka bëjnë për kombin e vetë dhe për integrimin e tyre në Amerikë, i cili është vërtet vendi i bekuar që ato e respektojnë dhe kanë ngritur ardhmërinë e tyre pa harruar atë dhe unë. Jo rallë, mua më bie rasti të kemë tëftuar, si rasti juaj, njëri inteligent, por një person që keni një origjinë për të cilën flitet shumë, është folur kryesisht për të ardhurit shqiptar nga Kosova dhe vendosur në vise të tjera të Shqipërisë, Fierës, Elbasanë, kudo, por një kosisht dhe për personat e ardhur nga shqiptarët e Shqipërisë, që janë në Malizi dhe kanë jetuar në qytete ndryshme, dhe konkretisht unë nuk do t'ju ngarkoj shumë juve për t'ju kërkuar që të flisni për gjithë, por të kërkoj të flisni për familjen tuaj. A keni patur në një trajtim diferencuar gjatë kohës të regjimit komunist, apo jeni trajtuar si gjithë personat e tjerë? Unë, them vërtetën, do kujtoj vetëm një shprehje të babait tim, kur me fillimin e viteve 90, vinë disa intelektual, që më vonë u bën në rangun më të lartë, që ishin po nga diaspora, edhe i ftuan që tishtë të angazhohesh ke Lëvizja Demokratike për këto. A i thash prej mishtë, unë erda këtu dhe Shqipëria më bëri atak në një koqër kur Tito dhe regjimi Serboslav në luftonte. Dhe e thotë, unë nuk erda këtu që të japë mënd këti komuniteti, këtyre qytetarve. Unë erda këtu dhe ndërtova familjen dhe falë këti komuniteti, unë ndjehe mirë me fëmijët e mi, me familjen time, dhe për këte jam mirënjohës gjithë shqiptarizmit, pavarësisht se ishte diktaturë apo çfarë ishte. Dhe kjo është shumë rëndësishme që desha të përmend. Pra, ne kemi jetuar si gjithë shqiptarët e tjerë, nuk kemi pas korrente të kësaj natyre, supozime apo diferencime. Unë nuk i kam ndjerë mbase mund të ketë pasur gjëra të vogla, por them që janë papërfillshme krahas asaj për cilën ne ishim dhe jetuam aty. Kështu që unë ndjehem edhe falënderues për qytetin tim ku u linda, u rrita. Mamaja ime ishte nga Elbasani, ndërsa babai erdhi prej Malcia dhe ne vërtet ngritëm një jetesë si gjithë shqiptarët e tjerë, jo me ato vështirësitë e veta, por që u shkolluam në atë mënyrë që arritëm të kemi mundësi. Falënderoj për shpjegimet. E sinqeta sigurisht që i bëni, se juve e keni jetuar vetë. Do të qojnë një bisedë, por nuk do të kisha qef të thoshit jo. E me gjitha të nuk është vonë asnjëherë, edhe pse mund të thoni jo, unë personalisht kam qenë lofkë të Malsisë. Po? Të gjitha shpijat e lofkës që janë të ndërtuara, i kam filmuar, edhe ato që janë të rëzuara, livave, rrugë, këto saraga, si e thoni, saraga i thoni. Saranxat? Saranxat i thoni, ku ka ujë. Ku ka ujë, po. Gjera i kam filmuar ati në lofkë. Po, kur themë lofkë, jo dini, lofkë është majsukës. Unë, po. Kini qenë lofkë në njerë? Po, disa herë. O, më bëjtë shefi. Më bëjtë shumë shefi. Unë kam shkuar qysh me hapjene kufive nga të parët dhe në gjdo fest, sidomos kur mlidhe në Fisi Lulgjuraj që bën një bashkim zakonisht afër fesës e zojës grudës, edhe unë i bashkëngjitëm atyre dhe ndjehem shumë mirë me ato vlezër cilët vinë nga viset ndryshme të Europës apo dhe të Amerikës dhe bashkohen për të kaluar duke dhënë shenjë që vlazëria nuk vdes kur. Më bëhet shumë qefi, këtë të them me shumë sinceritet, që juve dhe pse keni lindur në Elbasan, me nenë nga Elbasani,
ju pravi është ajo trashëgimia e gjakut ini malsor. Edhe më bëhet shumë qefi që keni shkuar atje. Edhe këtë shembull nda marrin pozitivisht të gjithë emigracionin që e shikon, që fëmijët tan dhe fëmijët e fëmijëve tan ta gjejnë mundsinë, ta krijojnë mundsinë edhe me vështirësi të shkojnë në vendlindjet e të parëve të tyre në Shqipëri dhe pse jetojnë në Amerikë. Kjo është këshill me vend edhe unë i bashkohem këshillës atë, por besoj që të gjithë bashkëqytetarët, të gjithë malësorët këtu, sidomos në Michigan, janë shumë të lidhur me vendlindjen dhe unë edhe një herë i falenderoj për atë që ato bëjnë dhe që nuk humin në lidhjet me ta. Unë të falenderoj që ishim së bashku në bisedë. Ishte një kënaqësi, pra dikur në një marrëdhënie ndryshe bashk, por me kujtime shumë të mira. Dhe sot në rolin e gazetarit dhe juve intervistusit, ishte nga bisedat e ralla, sepse jo gjithmonë me bie rasti të takoj me miq të vjetër edhe aq më tepër në periudhën kur keni qenë ju në më mend gjatë bisedës, di bisedoni më kujtohej tani disa intimitete, ke qenë një djalë jo vetëm i zgjuar, edhe i mirë, i bukur, i simpatik, por ke qenë shumë i urtë, shumë i sjellshëm, e kjo më ka bërë edhe përshtypje. Realisht, ne kishim edukat nga familje dhe unë falenderoj që ma zgjove vërtetat kujti, mas 35 vjetër, unë takoha me një person që vërtet ne kishim model si rini, sepse gjithmonë rinia duhet ketë modele, dhe ne kishim modele të artistëve apo shkrimtarëve, por kishim modele e njeriut për fizikun, për inteligjencën dhe për këto, dhe ku qikoshim dy, por ne kishim dhe modelin familjar, i cili ishte shumë rëndësishëm. Baba i imi ishte një edukatori mirë, një mësusi mirë, ku peshën kryesore gjithmonë na ofronte ndershmërinë. Dhe kjo ishte një pjesë të cilën ne nuk e anashkalonim dhe e trashëgojmë brez pas brezi. Unë të falenderoj edhe njëherë, ishte një privilegj, një kënaqësi që isha në bisedë së bashku, televizorit i shtuar një vlerë tjetër, pasi juve keni marrë një angazhim të rëndësishëm, do të thosha shumë me vlerë, që ndoshta sot njerëzit për efekt dinamike nuk e kuptojnë, por nëse do të lënë gjurma aktivitetit tuaj, dhe aq më tepër që angazhonin institucionet fetare, pasi dihet që të gjitha institucionet fetare pavarësisht përkatësisë, bëjnë punë të mirë për edukimin e mendjenjë shpirtërore, domthonë me fjalën e Zotit të gjithë. Të falenderoj shumë dhe me shpresë të takohemi përsëri në bisedë. Të falenderoj dhe unë, ishte kënaqësi.